Kimit, pas sërfare, se unë nuk e kam pa, këte prisja, ja kam thënë dhe këtë dhoma, ra prej provokimin në momentin final. Ok. Tani, e më hon, i ke pamit aty, flasin vetë. Unë ka që kisha, provokim i pasër fare. Hajde, Adhyrem. Po, artist, e kom vesh një majis për sotën, bashkë me ta lidhë me qato që tha greku, që të lezën karma. Qa do me thon karma? Qa është karma? Qa është karma, adhurimi i dashur? Ardis, unë i kom mongur ka 5 ofendime, pisojnë atë veç pëse se kom brojtë. Se ku përdoj sa fjallë do t'ishtë do, qa është? A do t'me mbrojt dhunën edhe dhunën verbolit, do t'me mbrojt dhunën si pas kësoj zë njushës të? Ja. A do t'me mbrojt dhunën e këto gjithë qysh, a qysh? Ardis. Vjen kja zonjë e dashur. Në momentin që hapet durët, çdo dhunë fizike duhesh me mbrojt. Provokim. Unë nuk e përkroa as dhunën, as ato fizike, as këto tjetrën, po kjo tha pse s'm ke mbrojt tha. Pse s'm ke mbrojt jo më zgjenim, gati s'm ke mbrojt. S'm mbrojt edhe te ke nxit. Si e tha? Ti më ke nxit unë po ma ket se ti s'm ke fut të ditën. Pse më të mbrojtën e ty? A mund ta jap një mendim lutem? Hajde. Po to, ma ti unë po të mbroj ti. Po Fatme. Po da, jo. Marove vëllai, fal. Po, vëllai, fal. Edhe herë kërkoj falje për zonin se jam copash. Okej. Okay. Tani ofendime kemi pas. Ofendim kam pas edhe nga Kiçia, por nja dy. Një herë është, por e kam pranuar sepse kam qenë unë ai që e kam ngacmuar. Edhe i kam pranuar. Sa për Suaden, do mi tha nja dy gjana edhe do mi mbyll sonte. Për pjesën e Dodës, vje keqë që Dodë ka ra prej, por në qëse e ka strategji, është loja saj, nuk e paraqykoj. Suada është personi që lun më pisët në gjithë shpinë. Për arsye që viktimizimi është arma saj kryesore. Edhe Suada, fëmijë kam edhe unë, dhe përsa jemi në këtë shpi, gjithë familjarët e gjithë secilit janë nisur si familjarët e mi. Kështu që Suada preket kur i përmenën fëmijët, nuk preket kur i përmenën vesh dhe së kënd. Unë i përmenë se i kujtoj. Unë nuk të nërprejva. I kujtoj. A mund flas? Nuk e di që është gabim e kujtu fëmijët të tuaj. A mund flas? Suada preket kur dini ja këthen me të njëjtën monedh, kur ajo e provokon, por Suada nuk preket që e shofin fëmijët, kur më thot mu, kur nuk ka si lloj argumenti, kur e di që kam familje jashtë, edhe nuk i kam dhënë asnjëri këto, as si lloj arsyje në botë, pra si lloj gjaje, më thot mu, hajde të pothuaj për çafoj, pa lloj turpi. Po tallo me ty. Po tallo me ty. Do të thënë disa të fundit, më falni që sou zgjata. Për një gjaje. Nuk e puthi, o Fatmir, rishje. Prandaj rishje se nuk puthi Fatmir, rishje. Suada të lutam. Rishje Fatmir. Për një gjaje jam dakord me Suaden. Suada. Suada është vetëm dhe ndihet vetëm dhe do ndihet vetëm sepse gjithë secili këtu është i lig sepse është në lojë. Ama Suada është vetëm sepse asnjë nga ne këtu nuk është në nivelin e Suadës. Kaq kish. Doj me mund poshtë, falinderit, falinderit. Jo, jepi argument, po tull poshtë, po tull gjithë vërtet, jepi argument pra. Mendimi vetë. Jepi argument. Besoj se, si thuat, tregundre, jo, që ndolli. Ju po mbroni dhunën, ju e keni mbrojt dhunën, ju thasha dhe për mu nuk jam vetëm edhe do dalë vetëm. Po ti vetëm ke qenë. Nuk ka problem. Po normale, ti ke hy me gjithë shoqërinë mrapa, unë ka marrë vetëm. Jo, ja vetëm tu. Ja, ja, si vetëm, ja, si vetëm, ja, si vetëm, ja, ti si vetëm. Jemi vetëm. Nuk ka problem gjithë jemi vetëm. Gjithë si. A, se s'ta ka qitë ty. Se du me kujtu fëmijët e mi. Unë mund t'i kujtoj fëmijët e mi, po të përmenë është ti qanone je, kjo është ofendim. Kjo është ofendim. Dhe burri që farë të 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 nuk e kitë ti të drejten, me më thanë mu nuk je burë. Ska bu me gofën tate, unë ka bu me ty. Nuk ke nevoj me mu gjithë mu për burni, nuk e ti shti burni të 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 nuk ke nevoj, nuk më nje gotë se dashur, kështu që më stuj nuk je burë. Ti nuk je kërkushi, ti ofendimet këtu i ke pas me gjithë banorët për thuise, jo gjithë për me disa. Suada, kush ti ka përmend fëmit? Hajre, dini vazhdimisht! Ka të ka thonë? Qa në one jetë ti?
Për shembull, ky sa është provokim, nuk mund dalu nga vetja ku më përmendën dy fëmijë. Unë po bëj sakrificë që jam tu në këtë moment.